Mendoj se që në fillim ne duhet të shohim disa elemente. Shtyllat bazë në cilat ndërtohet programi në qeverisë, dhe se cila shtyllë normalisht që ndërtohet mbi bazën e një analize dhe pastaj zgjidhjet që japen. Problemi i parë që është vërejt në qeverisjen e kaluar ka të bëjë me mënyrën, konceptin e qeverisjes. Kemi pas një qeverisje të madhe, e cila ka pas rreth mbi 20 ministri. Kemi pas një ndërhyrje të rond institucionale duke prezentu për herë të parë koordinatorët nacionale dhe rajonale që janë rrezikimi i sistemit të qeverisë dhe kemi pas kapje të institucioneve pavarura ligjore kushtetuese e tjera. Dhe kjo shtyllë e parë e qeverisjes mendoj se është baza në cilën do ndërtojmë një qeverisjen tonë. Elementi i parë i qeverisjes ka të bëjë me një qeverisje të vogël, që është koncepti i qeverive të partive të djathta, dhe qeverisja vogël nuk do të nënkuptoj përjashtim nga puna të zyrtarëve që punojnë, por do thot fuzionimi ministrive dhe institucioneve të panevojshme dhe shkrirje institucioneve siç janë institucionet fantome të krijuara, koordinatorët nacional, rajonal e tjerë. Dhe të shtylla e dytë që kemi të bëjmë ka të bëjmë me sundimin e anëlit ligjit. Ju e dini që njëna për problemeve kryesore që sot ne hasim Kosovë ka të bëjmë me sundimin e anëlit ligjit, çasja drejtësi, gjykimi i lëndëve e tjerë e tjerë. Dhe këtu kemi disa elemente që ne marrim konsiderat. Elementi i parë që ka të bëjë ka bëjmë me reformën drejtësi në aspektin e çkapjes së sistemit nga ndikimet politike. Elementi i dytë ka të bëjë me luftën kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Elementi i tretë ka të bëjë me efikasitetin e dhënieve shërbimeve në aspektin e drejtësisë dhe të sigurisë në vend. Në shtyllën e tretë, që është po ashtu e rëndësishme, ka të bëjë me zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien sociale. Zhvillimi ekonomik jo gjithmonë është numra absolut. Zhvillimi ekonomik ka të bëjë me sa mirë shpërndahet mirëqenia dhe sa kemi zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe social. Në këto aspekte, ne kemi dizajnu programin dhe programin e unë është njëna për shtyllave ma të rëndësishme për cilën Lidha Demokratike e Kosovës ka dhe trashëgimin bi bazën e cilës bazohet dhe ka të bëjë dhe me qeverisjen e kaluar kur Lidha Demokratike e Kosovës ka qenë pushtet. Dhe elementi tjetër ka të bëjë me arsimin dhe kulturën, arsim rini kulturë dhe këto fusha kemi të bëjmë problematikat që janë hasë deri tash kemi pasë se është investuar shumë në infrastruktur, në hapit universiteteve, infrastruktur për të përfitu materialisht në format të korupcionit, hapja në universiteteve pa kriter, në universitete publike pa kriter për të përfitu nga futja rinis në për këto universitete dhe dëmtimi i këtyre universitete dhe tash kemi, jemi një situatë ku këto universitete janë të papranueshme dhe nuk kanë arrit asë shumica aty në që të kalojnë sistemin e certifikimit. Dhe elementi, njëra se ne do të trajtojmë to, ka të bëj me redizajnimin e sistemit duke orientu kryesisht në universitetet të specializuara në ato universitetet që janë jo mbyllur tërësisht me tyre. Pra kemi edhe çështje tjera për cilat normalisht do të flasim më vonë.